Kre Ministri Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se angazhimi përfaqësuesit special të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenin i ka dhënë dinamik procesit të dialogut të bllokuar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kurti në një intervistë për Radio Evropa e Lirë ka thënë se ka disa interesa të përbashkëta si për hekurudhat dhe atë të fluturimit. Kemi shprehje të interesit në disa fusha për marrëveshje, si që është ajo e fluturimeve dhe e hekurudhës. Unë në parim do të udhëhiqem prej kushtetutës Kosovës dhe ligjive të saj në njërënon, dhe prej parimit të reciprocitetit dhe vullnetit të mirë në anën tjetër. Besoj që angazhimi i ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës në Berlin i ka dhënë energji të re procesit. Kurti ka thënë se edhe ai beson si ambasadori Grenell, mirë po para se të arrihet marrëveshja nuk duhet të neglizhohen tre faktorë të rëndësishëm. Ambasadori amerikan në Berlin beson që për investime ekonomike në rajon, marrëveshja është çelësi. Unë nuk e mohoj që një marrëveshje midis Kosovës së Serbisë do t'i ndihmonte perspektivës zhvillimit ekonomik të rajonit, por si kryeministri i Republikës Kosovës, si fitues i zgjedhjeve që ka garuar me një program të fuqishëm ekonomik, besoj që këtu asnjëherë nuk duhet neglizhuar tre faktorë të rëndësishëm. Ndërkohë, kryeministri Kurti ka deklaruar se vendimi për shfuqizimin e taksës doganore 100% për importet nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina nuk do të merret me procedurë të shpejtë, nga se sipas tij fillimisht do të vendoset reciprociteti i plotë ndaj Serbisë.